Gjithë juve që jeni në rrugë në këtë kohë të ftohtë dimri, do t'ju bënte mirë që të dëgjoni pak muzik rock. E them pak muzik rock sepse rock e ka të mirën, disi të ngjallë nostalgji, kur bje borë, koha pak e zymt, është vërtet një muzikë e bukur. Por një njeri që njihet më së miri për muzikën rock në Kosovë është padyshim Bibi Poçi, apo ndryshe siç njihet nga të afërmit e tij dhe nga një numër i madh njerëz, Bajram Bylikbashi. Ai sot në reportazhin të jesh do të fol për karrierën e tij prej rockere, për sfidat me të cilat është përballur dhe për dashurinë e madhe që ka për këtë muzikë e cila sipas tij është e pavdekshme. Dilema s'kom pas hiq, që ajo është kryesorja që ende une bjetoj dhe mundona me bo, më nejim, që mundona, po prodhoj rock muzik. Dilema s'kom pas hiq, së fmi kur kom qenë agjem i karo gitarës, në atë kohë kanë qenë Beatlesat, më nejim, vite vetë. Nëjse, Beatlesat kanë qenë ma herët, edhe Rolling Stonesat, Elvis Presley, DSN, edhe nuk kom qenë fmi shumë, deshte ose deshte ajo muzikë në dëgjunë në shpite one, kështë që une jëmë infektu me matë muzikë, me muzikë shumë të mirë, edhe kom edhe që kom pasë qëtë, kom thënë qëtë, adhe qësh është mirë mu bo, qëtë mirë mu bo gitarë si John Lennoni, ose si George Harrisoni, Beatlesave, kështë që kom pasë masane e dhuratën e parë, kur kom qenë fëmi e kom gitarën akustike. Momentin e parë, kur kom dëgju këtë sound ose këtë muzikë, më ka hy fell, më ka pëqy shumë edhe më ka pushtu. Edhe natyresht edhe pastaj prej qefit madhëm, aqa e mi kam su akordet e para, ma sa ne ju në ja kom njësë. Vetë me punu, do me tonë mu angazhu rrëth gitarës edhe rrëth këndimit. Në atë kohë mune isha mi tu Beatlesat edhe Rolling Stonesat, bile mune isha me bëzë dhe në trasit e Elvis Presley. Edhe ishte knarësie veçanë, po edhe ajo vazhdojmë, asa në njërë kontinueri, do me tonë që une prej që ati momentit une kom qenë i zhytu në botën e rock muzikës. Këmë pëndu asë njëherë edhe në momentet ma të këqia, se shë që na rockerat në përgjësi kështu në Kosovë edhe rockerat në përgjësi edhe në botë, nëjse specifikisht në foli për Kosovë, kushtet kanë qenë shumësia, se në gonët viteve të dhejta, ashtu edhe viteve mas 2000, mas luftës, kutëna, shë që na kemi pas sfida dhe kom sfida ende, dhe sot e kësa i dite, sfida që nuk mund është me besu, edhe nuk mund me besu edhe teleshikusit edhe dëgjusit me qka bala faqomi na, të njësë pri fakti që tash, edhe pse bota është komercializua dhe muzika, aty hen në atë grupin e komercializmit, u komercializmi ma i keqë në botë, se të na nuk ka kërkoneqë. Kështu që është shumë shtirë me mbjetu edhe me muziku, rock muzikë, një muzikë që ka vlerat të jashtë në konshme edhe që ato vlerat gjasin, qatë shumë, sa që nuk harohen kërë, sa që në këtë ambient momental është ku është talavaja, ku është turbo folki, ku jenë anti-vlerat, që unë e ka njërë për të pjithë dhamë aty në kolegëve të mirë, shokëve të mirë, Armadillo Blues Bandit, muë ose Zenit, këtë thamë paramene, kur dukë kosh i hujdo me Google i ratë për muzikën Kosovë, kush i delë aty. Po është që prej ati momentit unë e jomhinë atë botën e muzikës, që thash, se do më të rock muzikës, edhe në moshën 13 veqare, ja kumë njësë mi rock gitarës. Masa në moshën 15 veqare, kemi formu në grupin Babylon. Grupi Babylon, kemi formu prej 4 antarëve, Urani, Mentori, Besimi edhe une.
Edhe kom komponu këngën e parë, quajtur këngë Babilon, që shikuesit e din. Këtë këngë edhe kemi prit një vjetë për me incizu Radio Prishtin 1986, është incizu këngë Radio Prishtin, këngë e parë Babilon. Arsye pëse kemi prit një vjetë është se nuk në kam besu si qashtri muj me prodhu muzikë, diri sa ju mbinë që në mena muj me bo muzikë. Edhe ka pasi sukses e rëtëkonshëm në atë kohë në radio, se kryesisht transmitime apo po mënej incizimet, krejt që ka e në bohë, matë shumë të jënë plasu në përmet radios. Edhe në përmet televizionit, po televizionit ka qenë farë shumë, televizionit Prishtinit ka qenë atë kohë, Radio Prishtina. Edhe u bohet, masa ne incizum kongën e dytë tje vetëm një iluzion, faktikisht originali kongës tje vetëm një iluzion, është incizum e Radio Prishtin vitin 1987. Pastaj pason edhe heavy metal i parë shqiptar që incizu në atë kohë, edhe një nësi kjo, ajo është incizu në 1987, edhe në fund 1989, disa momente para se më mbyllë Radio Prishtina prej Sërbis, prej okupatorit sërb, më incizu kënga diku pranë shtëpisime, që faktikisht është një këngë vetë përkushtu se autori tekstit Uran Bajrami, cili ka vdekë faktikisht komunikacionit në atë kohë, edhe ka qenë njëri ndër tekst shkruesit e grupit Babilon edhe basisti grupit. Edhe jo, faktikisht ka qenë përfundimi i karrierës grupit Babilon me mbylljen e Radio Televizionit Prishtinës. Edhe një kohë unë emigroj në Londër, kthena prej Londrës 92-ën, edhe vazhdoj me një gitarë akustike me bo në për Prishtinë, në për kafisat e Kurrizit në atë kohë. Ka qenë vit 1992, 93, 94. Shumë njerëz e dinë edhe kanë përcjellë karierën teme, ose muzikimet e mija që në bo për shamull, na duhenesën papilonën, gjeze, gjithka, po foli për kone, kurizit, pasane edhe në për qytetet tjera të Kosovës, jonë Prizreni, jonë Pej, jonë Gjakov, jonë Mitrovicio, gjithka. Edhe, kom vazhdu me stilin teme, me rock muzik, nuk kom dasht mu zhyt në nujrat e turbo folkut, edhe pse ka pas njerë që kanë hinat sistem, edhe kanë pas përfitime materiale, në atë kohë e dim në kret që kemi konkret pa punë, edhe unë kom pas interes për më përfitu materialisht, ma mirë kom thoni ma pak pare, edhe vazhdaj me stilin tem, edhe për kundër aty në kushteve të shtira që kanë qenë atë kohë, në 95-ën e kom incizu albumin, rock albumin e parë, pas Babilonit, do me thonë pas 4 këngëve, është titulli albumit ndoshta me një blues, edhe ku incizu në studion e Gjevdit Gashit në atë kohë, se vetë mja studi që kanë qenë, edhe ka qenë një qef shumë i madhë për mu të njësë për faktit se në atë kohë me bo rock album në 95 ka qenë shumë problem edhe materialisht edhe plus me bo rock muzikë. Edhe aty kom pas rastin një pas edhe në gjatë Matsuri një gitarist, një nërë gitaristat matë mëlaj shqiptuar. Edhe Next Jugoslavi ka qenë një nërë njëri në dërë matë mirë. Pastaj kom pas qef mi mështet edhe gitaristat, disa gitaristat të ri, ku ata gitaristat të ri e ri, sot jenë gitaristat matë mirë në Shqiptari. Për spari herë, në Musaferi kom pas Valion Gashi, tash është gitaristi grupit Elita 5, Armen Gjaferi për në dyshë është jazz gitaristi cili ka kryu Akademin e Jazzit në Gratës, edhe Luan Matsula, djali i në gjatë Matsulit. Natyresht më staroj edhe bashkëpunimin që kemi pas edhe në divmesën që kom pas prej Florent Bushnjaku, se Florent Bushnjaku na kemi qenë, jemi gjenerat edhe kemi bo muzikë shumë herë bashkë. E ajo është 95-ta. Pas 95-ta unë vazhdoj me muzikime, vazhdoj me grupet ndryshme, jo me Gezen, me Seleksionit 039, me Falin, me shumë muzicien. Edhe faktikisht ka pas sukses të jashtë zakonshëm. Kemi pas edhe koncerte edhe të mdoja, edhe të voglja, në për diskoteka, në për klube, tjera. Por kur jashtë Kosovës, më njësë për fakti se jashtë nuk në ngojnë fort, jashtë ngojnë talava, shumica, s'po thamë krejt. Edhe në vitin 2000, Miller Kuro Kri Lufta, e kom bo albumin e dytë faktikisht, sa për fillim që ka pas sukses të jashtë zakonshëm. Ato i kom bo remake, kom përpunu këngët e mija, këngën Babilon, këngën tjeve të më iluzion, diku pranë shtëpisime, këngën Qeshu, pasta edhe më e mirat e pojata që ka qenë durat, se gjithë të gashë, ka qenë antari grupit MAK, a i më ka thonë që amun është po që me këmu, kom qef unë të ti me këmu këngën e grupit MAK, për ndërë të respekt për hakimisinit antarit të ndjerë
që kanë vra sërb gjatë luftës, edhe une kom qenë faktikisht i privilegju me këmë ata kongë, mesin e shumë kongëve, masane ka qenë një bashkëpunim rock rap me grupin Ritmi Rrugës në atë kohë. Ky, faktikisht, ky albumi, sa për fillim është titullu në 2000, ka pas qaq sukses manë sa që ka dëpërtu dhe në shtresat, në gjitha shtresat e popullësisë. Edhe une nuk o mujtë, po mënej, së mujtë me thonë, ka rinja ka dy njerë në ditë, po mënej në gjatë ditës, dy koncerti ka bua kje që i këmë pas, e ka pas sukses tjartë, dhe në shumë. Po problemi ka qenë që përveç disa 2-3 grupeve nuk kanë funksionu për atë arsye dhe ka varë derit e pak derit e pak të kishtë që njerëzit nuk kënë edhe shumë dhe anë mas rock muzikës. Po une e kom vazhdu prapë edhe në 2004-ën, albumin Mosua Jo, që është kanga Kthehu Haro, ajo është kanga masane edhe deshta me të kësu edhe një sen që në atë kohë edhe spotat jënë bo tjeve të në iluzion Prishtina Filmi, Bledim Gjoci ka bo. Edhe me mbështetën ekskluzivisht Tina, edhe shtëpis ti filmike Prishtina Filmit, masane edhe Kthehu, spotin, videoklipin e ka boha i. Kështu që më kanë divmu njerëzit që kanë qenë edhe jonë adhurus të rock muzikës edhe muzikës që unë e performaj. Në atë kohë që prej viti 2000 është edhe nisen me teksu që unë e kom bashkëpunu në stop me Armadillo Blues Bandin, ku kemi pas muzikime edhe kemi muzikime edhe në përkejt Kosovën, Shqipni, Bile-bile njerë, këmë qenë edhe në Gjermani, këmë po muzikë në Hamburg, në gjyshën e ma shumë publikut e këmë pasë publik Gjerman, që ju ka interesu që ka është rock muzika shqiptare, s'kanë pasë shansë me ngu rock muzikë, që në stop kanë pasë shansë a njëzit të bogatë me kësyshtë. Pasë shumë momente, por me që në të në unë kisha mi teksu dy momente. Momenti ma i trishtu shumë është kur ti për shambull bën muzikë me një lokal, në vitët të nëlleta dhe vjenë policia së nërbise dhe të ndërprejnë muzikën edhe të merë në pytje që në stacionë policisë. Qa është momenti ma i trishtu shumë. A ka ma keqë se ti kur jetu muziku, si do mos një muzikë që e tënë edhe ku lansan, pse rock'n'rolli është, rock muzika është muzikë pasore, është muzikë që transmiton pashë, që transmiton harmonie edhe uran mes njerëzve, mes kombeve. Ajo është momenti ma i trishtushëm. Ato e kanë buvi sërë. Prej matë mirë. Prej matë mirëve, momente matë mira është ku kom qenë shumë i ri, 17 vjetë edhe kom marë pjesë për hetë parë me një festival të madhë që ka qenë bunë festival 1987, e ka qenë privilegjë për mu, edhe privilegjë tjetër mu i me theksu në kuadrët sceneve që jënë matë pëlqyshme për mu, është edhe mundësia edhe elanin që e ka mune ende me bërë rock muzikë. Profesioni rockerit momentalisht Kosovë është në defanziv. Po thamë defanziv se nuk po qmohet, tjetër përveç asaj edhe e ka përqu, e ka okupu faktikisht muzika jo kvalitative. Se unë nuk po thamë, unë nuk jam kundër muzikës populore. Nësë keç kuptoj njëzit, unë jam muzikës turbo që ka elemente katastrofike që e bastardojnë muzikën. Unë e du muzikën populore shqiptare që është maj mira në botë për mu. Edhe tash nuk ka, faktikisht rock muzicienta ka shumë pak edhe ata shumë pak punojnë. Arsyeja është edhe të ata, ose edhe ata nuk po punojnë. Duhet me prodhu, unë e prodhoj non-stop. Unë edhe i mështesë bendit e reja, edhe kur ka nevojnë ndihmoj për me incizu ose për me komponu dhe kam një bo krejt. Jo mi gatshën në gjdo moment, po duhet me punu. Fatkesisht nuk po punojnë shumë edhe ka shumë pak rock bende që mund është një gjengishta. Unë e ju sugjeroj trinve se muzika, rock muzika, unë e kom një moto që bëjshë nëjësit a qenë bua kia shaka ose hajgare, kështu shqip, nga rock muzikë si jetën ma gjatë. Kështu që paramene me ngu rock muzikë, po paramene edhe me performu që do me thonë, jetën edhe ma gjatë. Kështu që unë i kësha preferu trinve mu marrë me këtë lojnë muzike, se kjo lojnë muzike nuk zhdu këtë kur, edhe është vetëm momentalisht është në të statin pak matë ollë për ndryshe rock një rolli kur nuk kom e vdekë, edhe kom e mbjetu të gjitha sfidat e kohës, edhe njerëzit që mirën me të rinjë, ma mirë është me muarë me rock muzikë, zësa me muarë me muzikë të lava.
vetëm një iluzion. Dhe asë më shumë, ti je një ndër që më mundon, atë kujtoj e mund.